Mirëser dhe qok, unë më graniti, ose din akthyb me, kështë të thonë gjithë kohë strepo, jenë akthyb me scrap mekanik, mas një kohë e fart got, ka dollë një verzion i ri, i kanë regulu, këtë ato problemet që më kanë shku për shnerva got, i kanë regulu, edhe e keni lyp te për kështë që sa din akthyb, këto jena me kidin, kid, për shëndeti, falju di shkam. Shëndet, djem, që këto jena... Se këto jena në shumële. Shumële moderne. At PC thief. Së lëpak, që në djemë fa shole moderne ja ku mbo, përveç ti me dyve është të gëzimi edhe Lori të nga bo laft të nga mojtë mua betin. Ja, ma i mej. Ja i pa turbën, grani, ja i pa turbën. Për t'ja noli sholen, që që fa shole djemë. Loja është për ju i sa si këni po korre, këna lu ma herë te për shëmë, këna bo gjithë shka, loja me kryu, sene, pëshinja, të është pëso herë e këna qite kjo bota, tu i kena dhe orat e Mija Sadikut, që ati e kena një raket, që kjo një vend për me punu, edhe për mas i kena do kjerra. Qyqy, shule, o ka daj se pa i bja u i shules. Qyrne, qyrne djan. Kjo puto të kryt. lem t'hyp i njerë t'ja u tregaj. Hajde, si jom hyp kur, as jashtë ta vetit. Maksimum me këm qu. Ja, maximum. O kuku, o ma nuk e kryt, o shit. Ma ka dal. Që ose djan jeni një fonsa të sojloje, kini qef me po dhe ma shumë video. Bajen një like, më keni surprizu mua dhe kidit me Forest, e kena qitë një video i ka bo 30.000 views për 3-4 dit. Forest, dja, më sarani, Forest, jo gëto. 30.000 views, 2400 like ka jam bo dhe i tesh. Kështë që edhe në këtë video në qëpëse i bojë 1500, panderit shumë. Sholem pe lojna që ato musit, ose nale se mos përna bloka ma shumë loja. Peshinit jam përpunan shumë ma mirë tash. Loja po do gëtë shumë a mirë, po rrën 60 frame sa pa problem. Qito janë dy krime tona, kjo ka bo sikur tren. Sikur aj lokomotiva e trenit, që shma thonë fillimi i trenit. E ka bo me rotat vogla, o qërë e kom me amortizera, me netra, me krejt. Unë e kom bo shumë tjesht, se këto i kina bo vish për me shku që atje dhe i në mojët një mollit. Adha atje kina me punu në i send. E dini, zagonisht, jo zagonisht për qdo video me scrap mekanik bohot. Ka ndull dhe një urë që bohët, kështu që edhe sa të pritni që mënët më boka gjagat. Edhe për ju e shajni 3 e kështu suspenxeni lojen heq, veç vazhdani me këshyrë se është shumë e mëshme që kam ju pëllqyja. E, jëmë bloku që të? Nuk është kjo që me... për me vozit si kur gëto, me ta që të burë. Me lift merë. Të e banë zgjidhen, e ki një farë liftit, jem? Me merë liftin e qëtë që të. A ti hina nora këtina, me gjësa dikut? Ja nuk pëm kalamoshin, misrin krejt, kena mja që pështë. Pas, po bajka. Vysh përshkaj që sen s'pindal ka. Nej, se përshirni me testu kjerën e për grupa ka ka mirë që ato. A dherë për cilëm rrugën, këna me hypë të shky molli, që për i bjam molli majnë nollë që të farë mopi. Po më shka mirë kjerë. Jemi kjerë që pandel. Po dhe shtë drita, i kanë qitë dësene treja, shtë drita që i shkëllqenë si janë konë. Edhe plëtë dësene, plus e këshin ndru engjini. Engjini i bjen qaj, kësh me dhonë programi kryesor që janë të e punu lojen. E këshin ndryshu edhe për që ata përdo këtë shumë e mira. A jem as meje? U jem mëre? Që i me ta njerët dhe dhullo. U mëre? Ja, burën për di, on për shkaj. Na që i të të se kjerës u mitë. Qysh më nëshmë? A, me hyp me mua? Po. Atë të ta bëj, që pja bëj djem një karri këti në. Ja bëj në shpejt karrikën. Që, se ko shef mullë që ta karrika a marakle. Edhe ja i di si një gjyrt mirë. Për ju e që se dini në kitë loj mu më thirin granit më leri, se kam qef me ly mirë në këtë loj, qatë lyje bëj shumë perfekt, qa ka vje kidi, edhe pja të tregaj një kryem që e ku mbo ma herët, për ju e që a jeni tri ose se kini po, që a një kryem i jemi, okej, okay, këtë dullë jam kryimi, që të sa ma ndryshe po doko se sa kore ku mbo, o rëzu, drejta ma që të shpejt, që të në farë senin, edhe ta ikon, mas ma gjithë mare këto se vish ma prish, okej, okay, muna u me ullë, ule krejt a i jek e këto, ule krejt, jek e ta shto. O, mira, që kja djem raketa që kumpo, kur e këshyrë pe i lartë do këtë sigur ftyra një njëri syt, njëni syt, jetëri syt, goja e modhe, funa, të më thonë pak si njëri, po është raket, më nëshme fluturu me to. Ketë, që të një shole që kënej që më së më rrëtullu, ka shionë, që të një shole, nëndë, jo e sigur ma hertë, jo ato, kënej, ka onë e majtë e raketës. Shtu për onë është që të një shole. Le se s'pon kuptan, ma herët e bona. Po, kuptan, që shtë? A, po, për. Qito që të një shole që me mojt balancën, se nuk është e balancume. A, qita, hëp në to, jo, vish njo, edhe hëp ti. Qato, hëp, okej, okay, tash kena me provu me mungjit për hon. Qërë në t'jam qërë shkëtëroj, na. O, e thujmë kryt, që sa ma mirë, atër nga blokajke. O, ku shku, me kom krejt. Ku dëllëm pëj mopi, kena me si kryt.
di që s'lem. E sa me votash drejtana, drejtana se kthejom dhe isha tja dishysh. Shënd jam pëdovët ma mirë, kjo pun pëqen loja, bashkë pëmje mirë që jo ka jetë që loj për fora se pa të pëqy. Edhe atër dhe, jo në ka gjatë dëshëm dhe shëtë loja dvogla që i punojnë ekipat dvogla që shmë. Jo, dhe lashtë ona, shte nuk e mund balonësën. Ose hajtë ma mirë, edhe që të mund vishkojnë ashtë anej. Apo dhe shkë, a ka kthejet anej jo, drejt për shkën, ta shti shirin drejt për penalt. Na duhet me këthy për anej, dishysh. A mirë, bravo, që ashtë. Ua që farë mirë, ishte. Ase, në mërë në një kjartë. Le se pelojnë a këto përshkojnë anë koma atje. A do le jashtë, më mëra dhek, më arrua dhek këtë loj, zdek këtë loj. Le, pelojnë a raketën, zhduk e krejt, a më në me zhduk? Zdi. Jo, jo, së më në me zhduk krejt, le. Se vëqë blokan ma shumë, kjo është kretina që kështu dhoma erdi, jënë dhe loja dvogla që kja foresti, pla dhe tjera dvogla që janë dhe dështë që si kumlu kur për kanal, që jë bëhen për ekipa o të vogla, janë do njerë që veç hajtë bëhen bashkë, kanë qef me bo loja, alë përbojnë së loja interesant, si dhe mas janë të mira për YouTube, edhe bashkë përmja mirë dhe që po kanë sukses. Një për loja matë mira kështu jendi që i thojnë loja të pavorë, në që si bëhen kompanim noja është ta e loja inside, që janë për qenë të i për... Hajde, ka ke rruga breq, ne ja, apo që anë në farë shkolle. Po këtë jam djemë, u vënum pak për sko lidhja. Shkojmë, sprint, o, ta shë jeku pej first personi, se që kështë do këtë ma mirë, që kjo karakteri jonë, janë do farë shti kur Gjugja, apo janë shëm karaktera interesant, më nëshë me bolë dhe ta me karakteri, na ka rujt kjerën? Po, po, kështë ta në rruhëm të. Zë, me bo me orë gëzimin që të loj që se bënë kërë një kësash në Nissan GTR, be herë e kështë disi, jo. Gëzime e shumë një interesant, kur t'ja njës një pune, për shambull ka ndodhë vishë për një intro e kum po të punu, zdi 2-3 dit ka punu. Ko qef me punu, edhe në këtë loj me bo me shti gëzimin, hup. Na bën kërë si për i me. Ako me shku shtë ndja? Vetë që shtë po loja si problem, cen kërë, ko glisha po. Që të sen, sdi vetë mi sen dhe i qëtash që se ka një dis që më ka shku gjithë për shnerva në këtë loj. Ko të bëj me servera, nuk e disa. Që shpeshe një glishirat të loja. Mësë nalësha ato. Ma e vetën, njepi pak, bravo. Këtë moje pozicionin. Që e përshkojnë a fërsh përshtan, që ajo kidi, unë pesili. O, kuku. Jekom. Ko kam mali mirë, kur jena të po sigur challenge për Mount Chiliad. O, që ashtë. Kush e këshur këtë video dhe në fund, keni më kam e konë ka gjagati, sigur t'jam për. Edhe, keni më knosh. Ko gja mirë po hem valoj shky kërë për në sërprizan, a jena në moje ju, edhe pa. Gjaft. A e pojna një shpi në les, qëto, qëre, dy mi të përgan. A je për me bo? Po, parko kjerën që të një. A dhe te parko ishte, shlajv. O, kidi e ma, erdhëm që kjo moja e molit, dy lisa, shumë perfekt janë, më bashkë ma herët e patëm si plan me i bo që të shpijat, a mo ta i thamajt përbëjmë një shpi si helikopter, ma si zgjej shumë dy lisa, sigur që ta dy, që e perfekt ka kana. A për njësëm, që është për njësëm, se? Unë e kam pak problem janë njësë, për njo që t'janë njësi, e bëj perfekt. Qëtu ka... Jo, jo, ti merë që atë listin anej, lema që to mos ti, jo më ndatë. A përbëjmë shikash, a dhe më naltë? Nuk përshonë lift më natë, ale bëja këtë ka dole, si shkoll. Okej. Ajde për një, ajde dhëtë për njësëm një, taj shkojmë të tjatëri. Ajde veç bë një temelin, që shumë të fillimin, krejt, taj hajde knejmë. Ose unë vitet të që shdush. Ose vitet të në. Që shabojnë atë jam, qëto për bëj veç për me mujt me hypë qëtë. Okej, ta shqina hypë, më në me punu ma lërshëm. A ke lukë këzim në erë që të lojë? Ja. Definitivisht ja vlenti se në gjësh ju shki qef me hupë ko. Jo me hupë ko, po me nuk pritan më mërshëm. A, e ka që pak që të farë problemi, djam ka jërë. Që të më thonë në budala? Jo, shumë i meshëm, gëzim. Se më së më merë me këtë punë. Okej, përbaj që është të manalt. A përbajmë ka gjatë molla, a shysh? Qështë dush? Së përdi. Shkojmë edhe shumë të molla, se bëhët... Jo, bëhët lomë. O, rosh. O, dhe në rëtëdo, ta ku me di që a fry në jere, në lem pa shpi. Këto e kina shpi vishë për pushime, Ue, po më ishe me shti në les krejt, rrëth me bo. Qështë të kërte e bo? A e bojmë krejt komplet, hajde rrëth, mas i po bajka. A bëna, po mërë që tash e bojmë. Nese kanë, tash apëm vynë, qikja.
Ashtë t'vjep se përvej këto vishi me mujt me vazhdu që ato ku t'i ishta. Edhe apet s'po me isha me vazhdu më dagat. E, mira, që ato t'i ishta. Vesh përreti t'jam, keni fakturim. E, dhe e shenë rëdu. Këto video s'kam qef me i prej hejtë sot bohën nga t'qa që ishti. E di që ko shumë që i këshyri ndaj vës. Po me i bre mirë me borë rëth rëth. Po sëmë, si ka të rëmë për dollë. Për ju, s'po manin për rashtë, po duhet me shku manalt. Un pipusht ti bëj. Un pipusht ti bëj. A, pipusht ti ide e mirë. Hajde pro shik nej vish pak. Që? Vish një pjesë bashkon me ish. Që to për jeku krejt s'na duhet. Qëto ki po pak kjaq, për ndreqi. Jo, për krejt për jeku, se ma herët s'me isha me bashku. Bashka ma ishtot i qysh. Vashda ma pëtu ma thonë. Ha, bravo, bravo bravur. Po me nadoll një shka fërd jam. Kur di him kësoj loje, në qitë loje po ma mërmen një me ndritin e po ta bot tankën matë mirë. Që u konë, kërkush një tup se ko matë fërd. Edhe krejt e kina bo si pa plan. E kina bo fushën e futbolit, krejt pa plan. Qatë një vetë ju dollë ploni. Kështë që kur të njësëm pa bo mirë se lojmë. Njëherë deshta me bot vëgë, qëta që jem ka do me bo shpi 4-4 vërë. Zdia ko loja na i bëjlerë, me bo dhe një ven me mujtë mullo. Ko? Jo, me se vazhdo ma shumë, bëllë. Se i dojna mja të pru qëtash. Ka daj, qëta pe jeku krejt. Për shirin të ardhjem për mënë me punu lirë shumë atër, vish një oni bëjke me punu, blëkajke. Okej, okay, qika që ta manë, që to pe jeku. Bravo, mirëm, vish vazhdo dhe në fund edhe bëllësht. O, dull, perfekt, pashare. A më orë të asha nejmet një mu? Jo, jo, unë e beja, s'ko lidhe. Okej, hajtë po t'a prishë. A do me t'ni mu ty? Jo, jo, mira, vish ato që mi kryve se s'më isha pes noti. Tash që shtu për të nalt, po bërë s'po di sa qysh me bo vish. Edhe nëso me bo nalt e so sen e vish del di qysh pa dol mirë se len. Okej, qëto hajtë për shkojnë atë i rikne. Murin jenë ato e bo. Nuk du me bo dhe shumë shet, ma bo në qeli, e bëj kejt me gjoma. Okej. Deri në fund. Ti ke çfarë forme pja jap? Patrur dhonës. Po provojmë bë rumullak po. Pastaj pas kem çfarë bëjmë ndryshe veç. Po provojmë bë rumullak po, zia del. Hajde deri këne. Ma vonë që ti jam veç edhe pak ti shkoj në fund. Ai, ai nikon na gni post na herë shpin pam po më nai me post. Na shqiptar sa që i bëjmë fart vish me hyp na i kon t'gash me ku kon. Unë e njo shumë t'vogël më karo me hyp, po kon fart e vogël. Si ku lip që janë në lem, të kon. Ok, dje ma këtë gjatë dëjnë më kry murat. Ti këzem? Ak ne? Pas ka hup. Ka hup gëzimi. Na e mërë dikosh, o që apo më vje mirë që përbë me punu lirë shumë, atër blokaj ke fart. Që e dhjem më për bashkojnë, a kur të bashkojnë me qelëm të naon të apet. Okej, okay, masi që e blokum, nalë, së përdi që farë tavoni mi avove që ja bojnë ati që rrëdhe tavoni me gjoma ati qka, ta shpe qelëm, për me qelë mirë, bojnë ashtë të gjoma që shtë, që i kash, më në mishit të dhe gjamë që ta shi qesën, dere, okej, okay, dere shtë, që e dhjem, ta shështina gjomin, bëne gjomin gjyra në gjyra. Po njët një muzik në loja, për një nëte. Sa tërë ku mlu gjëth me zokrit në ollën. Sve njëna? Jo. Ku me di të burë nështa unë kam radio, se këshin shtu edhe radio më dhe vetë loj. Të provaj që të gjomin tjetër nështa maj mirë. Që kjo maj mirë t'jem? Kjo e sikur për banjo. Se që këllaj gjomi zdo këtë, kështë së shëm i të i dëkshëm. Okej. Që është farë lisi i malë atje. Una vazhdan, nuk do të kryhet. Kush e bën fuqin, oket? Sta gjoma si kom poshëm drejt, po s'ko lidhje. Ue, më përpaka bova. Sta shkojnë alë të kidi e këshyrum qa ka bënaj? Alo shkollë të bo. Ha? Alo shkollë të bo. Shkollë? Të marru krejt. Ua, ti që kom ja bo shkollë të interesant. Mos me kon kështu jashtë, po pej smrashme, që është të? Mos mu të me abu për smrashme. Na qëllëm që të. Ketë, dësh më më një mu, po ja veç pak. Që është të ej? Që është të me kon shko? Po, po. Vashdaj,
Po nesme veç nesme ti pa ora qysh me thon. Jo atje pusht, nalt nesi, nalt, pej nalti që me mujt me ishi drejtaj. Se mi nisë pej pusht se din sa. Qëta po? Vish pak. Qysh i doa, beshe ku e qikja, vish pak. Pak ma pusht, qysh do ku jam mëne vish një ma pusht të dru. Se shkja fundit qëto, vish të dru, jo, kejt da vemi, kejt jak ato. Pret se po vi pusht, shere. Jak atë fare. Qysh është ta? Ta shkojnë atë dy. E je pojnë atë... O! Am shtyjt a më dak. Atë kam bërë s'nej sen që pëm shtyjn? Qëra përka? Jo. A më bërë ka të rëzërë me i shtu në në stap shkollë përshë. Qështë që shkëm bërë apo? Qa ke bëti? Po bërë vërë që është atë pëtivi. A më vish pëj smrenshme në përshë më interesant do vëtë pëj smrenshme. Po, se në së këm bërë mire këm përnaqë. Ok, ta shaboj në ashtë e je këm këto. Au, po përita i mirëm në stap këto. Zdi asajem të i bo fër drejt. Pilojna qka është ta i vazhdoj në aftë, i vazhdoj jone. Qka i të punoj isha ashtë tjetër sen me nëci. Që kja djem lifti i lojes, të shty në alt e pusht. Ah, mira. Nëjse mirështë. Ked, hajde që të qëto shkollë të mja. Po, burë që shivone ka shvejt vre. Që kjo krejt pishta, në nësë pësë, që jam bëjt bash ashtë. Jo, këmë mëllon hapsin, që të tërve që e më shirë. Ta shë qaj bëjt, për me mujt me hyp. Ta shë thonë zanë, kryt e malë. Kremove në qytet. Ha? Kremove... Kremove në qytet. Si në qytet si këtë. Okej, di e ma veç pak, se ndodhin këtë sene, për që shtë e kvaloja. Kryta shkollët. Okej, që shtë të zdi. Pështë ja lova, di shka për jekëm që takëm që të kesh më herët. Ua që të e lëdin. Na shtë të kësoj e rëmë në hitë. Këtë sovjet i ki? 14. I këzash. Tështë... O, djemë, s'po ti prapur me hypa, po më një marrë? Po që, veç rritë mësë livrit të eqë, a veç prakë që të në pjenë. Mësë me livrit të eqë, hajtë se më pojë për takë qyri shpinë, më në që të shkollë bëm e di qyri shpejtë. Veç nëse kam të hypë. A më qërë më të bu? Veç është të vazhdaj, api këptam, po pëtët pëj pushti. Qërë e djemë kjo e po, s'ka bo alo kurgjë. Qa pas ke që të far ose kur janë një atullu me balona, vesh një ngure të që pap, kërset. U, që sa fart për duke të shpia, pe një në thonë. Ti pja që atë këto sendet pusht, për s'ko një, ja je këmë fënd. Hajtë vish vazhdo, vish mujsh amë hypë t'i shqyush ato shpejt. E ka thu që shtë? Po banë edhe kështë. Hajtë të staj, unë ja je ku kënej. Ti vazhdo ato, unë ja je ku kënej. Qa po në mëre? Je ka do të... E di që ka të nëpër, veç pak, të është e... U djanë dhanë të atyre. Sigur i që me bo djanë, është tojnë atë të mjashit të farë stuba që i tojnë. Apo thu mjashit stuba të hesh. U këma qit ma vonë. Për siguri... Okej, tash kja amon ma sigurët. Se ka gjë ndërtej se amon dhe pëse këtë zhvjen, nuk e ko loja problem, për më do këma real. Nja qesëm këto, op, hajde dhe i poshtë. Qërë në djema. Niko kër i qëtë shra skrap mekanik vidjet i këshirëshin edhe tjo është i të shanë. Por shanë valda s'ka kuptu sen qa po folim, s'ka vani, po ju ka interesu qa po bojnë, a? E i këshirëshin në komentar ishin shpesh bravo, bravo edhe kështë të banë. Si këthi në... Mirë për dalin. Mirë janë shkollë djemë. Janë me nënësi shkollë, kështë që edhe pse u këm pak kënë të skollit. Ta shumë e i kështë të mirenë. I i këtë të rënë, asë prish punë. I i këmë këtë një rënë. Që më dokë ma interesant. Pse besu jekë. Spo i e ka të hetë zdi që go, nështë që përpunan të je. Mire, nuk jam fërë drejta, po që shtë stili rizë dhe e ke po të shregullu me shtë stili modern. Që të bravo, mirë që e punë. Jo, jekë këto. Vish pak, që të pështë. Pret sa mbi pësh, më stani. A është tash mirë, apo del në altë? Qëtë dhe, ja, tash të e bëna... Nëse ka, lemë të shpak. Qe se ndreqa. U, këto sa të lujt jem këtë shpikin e me po që a bëhat fartë. Pa e lujt, jo bërë pret. Qëto po du me vazhdu se shumë gësht, thanë që ofë në i plok. Vjen në i plok, më sa ferë, me i cakatë. Na vje plo ka gjoll, del t'ikun.
Okej, okay, Alex, tash në mëna me i bo gilindera, mëna me i bo kësa mbrojtës që më smero. Që kja s'po më pëlqen qëto, që kja po më në të apomjë. Edhe krejt pja i po që të prani, zdi ashtë të vëtë. O, shet, më qëllë. S'ko lidi e regulaj për i pusht. Edhe që adi jam, veç dhët me kërku zidhën edhe e gjenë zidhën. Pre të edhe një rënë që të pjasht a isha, ka e që ma mirë tash. Py po më shkollëve, këto mirë, s'ko lidi që... Zen. Ha? Dhët me shpëna zënë, se dhët me... Kryte malte, e kësa mu më zënë? Ha, e të më zuni. Pak si me zërë, pa e jekëm. Ja kësha të rënë që? Ullo, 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 veç ullo. Jo, veç pja jekëm shto, sa mu ullë. Vjena i basketbolist, më sa ferë, e thaj krytë. Okej, okay, mire, ta shë, kam e të një mund t'y... Oh! O, në lja pa shkollë. Dej së tash punaj, punaj, në fund i prishi. Këm thonë, mës ha pasur për sër ditje se që shë ndullë. I thaj shkollë krejt. A që në i regulesh, s'ko lidhe. Vashda ti punën të ti, ta i qatë ki nevoj vit një majtë. Mira, mirë, të ne i lejtë. Që shbe burë kvi qatë ka shpejtë. Bravo, për s'ha pëm brinë mirë jo. Që sa punë në shkajme, që që ha po. Që di e ma që e kryna. Ka dalë, se qëto, më në mja shtu edhe pak, me bo që të farë koridori ma mirë. Ishtë të e kolloj atim. Qo se keni qef me i shkurtu vedje tashme qo se vazhdojnë, ama si veqe pas kanë regullu ka shmir, i bojnë adhe kështë të i shkurtu në lujnë a shëm, e shkurtoj me shtimi që pjesë kryesore që kena bo. Tash ta janë i rren që ato mas teje, që bashku jetë. Jo, jo, s'ko në vëj. Që që ato, që o dil kënej, dil pak ma në djothë. Që që ato shta janë i rren, krejt që zoj. Bravo, regullu ato dhe mira. A, kryt po ma në zanë këso i re. Ta shysh me e mobilu, nejse, si pas në qele dhe të gjoma që ne. Me e mobilu t'i shka mirë kohë dhe sene. Mënë me bo banja. Mënë me bo... Banja në mënë më komplet me bo këto dhoma tjera sa që ko shumë sene. A më këshyrëm gjenë t'i shka. Hoppa. Apelojnë a qelë nalt, apë më shelëm t'i shysh. A kejt me gjam e bo nalt, te i dokshme. Prete, baj me se gjam ma sigur 4 ura që kanë. Mere që gjamin glass tile block që është. Edhe që te krejt nalt, kejt avoni bërne me shalto. Mu ka pi dora të e mojt ma osa. Më pas ka nalë gjo ku në dorë. Okej. Okay. A jetë e pos nëjë fari ideje që shko me dollë këtë? Muna me bo... Qysh ka me dollë veç? Qysh zërë që e dhima? Zërë vëlla. Okej, okay, hajde dhe i knej. Për shenit djam po hena dhe mrena në list, së të ko problem. A, për pak se se më rrita fundin. Do... Gjilindira shtu. Me punu shumë që t'loj bosh i gatë shumë përba u shtela. Oh! Mëso është ndërtimtari mirë. Ose për mekanik, ku më harru krejt që janë shko. E, me po një derë dishysh për qëtë. Derë kësa që shelet me kësa sistemi. Ta bëjënë? Po veç do të me zdia ko venshëm. Për të najtë më shelë. Hajtë se, të ka zojnë. E bëj, e bëj, e bëj. Hajtë këtë najtë të shkire. A vëllqen qëto? A vëllqen qëto? Ha? Po, shumë farë dhe po shko do vënd. Ishtë me ndrej që pak. Ajtë se sa shta thonë në me bo shpinë ma të bukur, kja nuk bo t'investimi ma në këse shpia zakonishtë. Opa. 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 Okej, okay, djema e më rritëm dhe në fund. A pëdhe me në gjyru ose ta gjamat në altë? E, masanej, masanej. Vesh pak se qëtëm ka mejt pak. Perfekt, bravo, mira. Në regullë atë jam edhe shtë perfekt. Mo, brepë se s'pëm lenë. A, t'jam shejla, mire. Okej, okay, ta shyre, vishë edhe shtë t'i bëj dhe gjoma. Shtë për bëj ndryshe gjomin. Qo vëbre, okej. Okay. Për bëj shtë gjomi, edhe pak matë malë. Ajde këtu ta shpjegaj i din. Vishë të ishë shtjatë si gjomë. A i nga të meje? A ketë? Drita.
Anëse po, anëse drita. Drita. Kështu që që tan mur një. Çfarë ke këtë? Me kon dera, që kjo krejt mu mshel, kur të mshelet krejt, e ta i mu qel, s'po di që më dhamë. Për a, si ka pak? Po është, po ka pak, po kur qelet mu pështet për qëti muri. Po, po. E me atë farë sistemi, të është vish, a la qatë të mirë, hajtë provo, s'ka lidhe që me të, ha? Ta shë ndryqë, ta shë ndryqë, e se bëjmë mu qelet e nëjtë. Hajde, të provo. Vish pak, vita gjia të sistemi, ku është. Ta është dhjema që, hina të kë veni ku i kena senet, që të jënë senet për me punu, shtylla, gjithë shka ko, që kjo s'di të marrë okej, okay, përdorëm që të senin se do këtë mas i shpi. Gjeta. Sto për shesëm për shambull me lo durt. Kur dojnë njerëzit me hunger book, i lojnë durt qëtë. Po para se me bo ato, du në me shtu drunin a duhet a pet. Me rot, rota njerëz për na duhet. Okej, okay, shtojnë a... Që, o, oh, gabim. Jena të desh me bo një... Pak si moderne, që shtu ma mirë për kësaj do këtë. Kësoj në ngjyrën më nashta bëjmë janë ndryshu, bonin dhe këtë. Zdja keni po, banjët moderne janë këtë borda. Një kazu ku i shive që e mojnë a banjën paq. Një oknej, një oknej. E që është mira. Barë këto, barë këto, edhe pse kja sa bashkë ti banjën, për që është të dishtë. Pashyra, ako mërë kjo loj ku marru. Pashyra, kena pashyra, pashyra, pashyra. Nuk përsha pashyre, veç diçka që ashtu do të me gjithë. A, që shto e lojna që të nga të dikën. E lojna që të... A, jo më ka bëjmë qita tja të shka. A, sa farta, shumë farta ka dohet. Veç do të me këthy kënej për bolë miro. A, bravo, që ashtu, mire. Që tu ka me konë muri barë. Edhe një opja është taj për siguri. Ok, në rejru tash. Këtu e bojna si një ndomje. Taj pëthojnë granitis është arkitekt. Arkitekt edhe i fort. Qysh bashka këtë puna, së këtë shpia jo të me të papënu. Ha, oh, perfekt e ke bo, vesh anë nëza kryt. Të së më qelet dira. Ha? Së më qelet. Së më qelet? Së më qelet. Shnash, a burë. Shna, o, oh, më shëllë. Po së përna, taj së në nëza kryjë të burë. Ullëm. O, oh, jo, hini, e rrasi kryjë. Mullë. A të se ullëm të... pak, shko lidhe, mira, mira. Ta shërë, okay, e shkja, që a thashur në përnja. Keramika t'ja bojna, nëjse s'ko keramika. Vishë një gabë me kena bojsh të. Nëse të shë, e pëshillëm dherën, dikur të të bëkon mrana për me qelë. E, valoj, s'ko, hojna që shtë, për hojna e kena bojtësen. Gabova pak, përbaj që shto pak ma moderne. E, për me bo ma moderne, bojna që shto. Ta shëshemi djam që shë e merë formën e mirë. Ka tri cëllë, pa okej. Okay. Edhe një që të... Në regullë është. Ajde kështë këtë që shpo do këtë shka pjesë. Po po shtëm. Shtëm me në gjërës. Si një laj banë këtë. Edhe një zesë po në të fka. Vesh pak, vesh pak, vesh pak. Qaj të desh me i bo? Gjami së në gjërësët, s'ka lidi. Shnash mëre se gjami të i të këshëm. Jo, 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 s'ko nevoj, jek, jek, këthej që usha dru, se këto për mshejli me qëkash. Ose hajtë jam bojnë alë një shulli, a? Po, që se s'ka? Ade, qaj, vesh pak. Okej. Okay. Krap, shullja. Vashdo dhe pak që të. Ta shti... Zgjys, a këthoj shpis për bja me kombanja, burë. Hyp njeri në shpi, në les për me përdorit banjen. Haj, kuku, haj. Pa, bravo, pe kuptan që shdo për me bo. Banjo e bord. Ta shi do për më shejli. Pre që mës me zgoqëm. Veç pak, më mës shta ma shumë. Që do e fundi. Që në gjëro që në banjën qëllë se s'kena që më më shejf për kujshive. S'ko këshin malë. Ko, ko. Ani s'ko, qështë ko. Qësaj lojët dhëtë mja shtu dhe dhe kofshë kështë. Veç hajtë për qefi mos ilë. Këtë pjesën jënë, këtë pjesën nalë, njonin mërë bënë e bëze, njonin bardhë, qashtë.
Jo, hesh mëse përdar këtë strategjit një to. Si token, a? Jo, s'ka nevoj, vesh këtë njonin, këtë bardh, njonin këtë zi. Që është topa në zi, këto në mes bane gjysën, bardh gjysën zi, qërë dush. Qa dja mu kry kja, derë s'pi boj në hesh, a s'ti, vesh bane në pa lidhje. Këtë që që shna ka bo, wow, qa prej kamere, butonin dhe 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 Si vënova, vënoj nësë dhe nuk e dita, nuk e dita atë të qena jo. Ok, ta shama në me shtu, di e ma qa ka këtë byhy gjëtë 100 milion sene. Që si a këna bo, radio, na a je për me ngu radio burë. Që të një radio më banë, jo. Njëri, vesh pak, le pak ma, vesh edhe një që le ma shumë, edhe më se bë shumë nalë, se janë gjugja është ta. Jo e shumë gështë, e shtash pak ma gjëmë, vesh një ma gjëmë. Që o burë jena ka gjëtë pak trosh, e këtu më se lega. Pak mi kry temni, a 2 mi kry temli. Apo këpëtan? Po. Mshele ato, bravo, vish jep janë gjyren. Edhe kur henirin ba një burë, po qef me ngu naj albuma, naj sen. Me shumë naj kong populore, vish pak. Eh, që e radio t'jem. El shen radio këtë, hen e krym punën, oho, ho, ma mirë s'ko ku shka, na? Po. Pa shara bol mirë. Kërse... E ma lakmi ku shko me hin këtë ba një. Derën, më në mjallë po t'jem, më në kësha tha mës me hukë kënë derë. Lek, qëllëm shëtë publik. Okej. Kur ti dikush banjë me morë vesh këtë shpija. A ti da të bojmë një televizar, me zarë. Edhe pse loja s'ko televizar e bojna. Ajde. Një asë është në që e mund televizar. A ti po koncentrohëm vesh i to, masi vëndohëm shumë i botë dyja. E ta një shëfë se këni shëfë, në epizodat tjera vazhdojmë allë ato. Ose nështë e bojmë në vete, vesh jo tregojmë qysh. Kena bo. Gabem qavona. I mora do spikera o ne. Spikera? Qo, jek, oh, sa fort kanë me dole, jek ishtasht të azoj ku mishit. Vesh pak se përdu me bo si barabar. Tash, për mishit o, vjen që kjo shishta. Kja mbojt se televizorit, zidja vëtën që përdu me bo. E tash që të vjen, kja mbojt që atë... nese kanë. Jo, pak ma nalë. E që po bënë këta? E që pak? Për spikera, që të njënë në nënë, tjetërin tjetërë në nënë. Okej, okay, edhe një. Nëse ka ndihema. Okej, okay. Këtë si pa plan e kina njësë, po të ishysh po da me në dojnë mirë ndëhët. Pashka ishtë to, nëse këtë do të kërejt, jo vëjtë. Qojnë atë njëri të. Ta që bujna... Qështu hen receiveri, po është për mi një televizart. Pre ta është më nëna me ndjerë një televizart hollë, dishysh. Edhe pëse në këtë loj s'ko televizart, na e bojna një, 50 inch. Okej, okay, vishë do nga me jatë një gjyrë. Për palide nuk më thojnë më lerë, kështë. O, nash për bojnë në televizorin e bordh. Që më dok një farë kontrasti, se ekronin du të mja bot zi, televizorat modern, kanë zi. Kuku. Të shumë trosha. Ja, s'po po kuptem kështë. Lej se për bojna veç ishte. Që kjo televizorit jam. Po vje kesh që s'po do këtë partë si televizor, po s'kena opcione ma të mira. Shumë perfekta. E qëfar zoni për nalëshon me këtu? Këtos. Pret, muna mi andryshu në gjyren. Jo, zi, pe i bëj në gjyrë kuqe. Kuqe edhe. Si burbuqe. E këto bojna të bordë, to që për mund televizorin të bordë. E ku po farë dja ma. Ju kom thonë, vish vazhda një me këshyrë dhe i në fund se interesant del. Ti buna... Po më puna me forest. Me... E hina dhe ma kalla vlak shkin një qef. Për ti qesëm edhe dhe s'pikira thjerë. E dhe folim pak ma gjollë se sad... Jena kom pak une... Jum njësi pa plan. Jum... Që do dit... Kom po vish vedja vish hajt. Se jo merë me do pun tjera. Okej, okay, në regula. Receiver apë ishtim qëtë? Hajtë sa në ishtini receiver. Me kam peli dhe me kujtesa na epën. Ja me mojnë digitalin. Kusht nga sponsorizan. Okej, okay, këta e pojnë në gjyrë dhejtë. Veç pak web se po më shtinu mjëte. Qere si veri. Po për më dok pak ma mire pojnë edhe një gjyrë hajtë. Nej, se mira. Qa ma ke shubre se për një pak zhurëm, po në shumë pak për një. Fi që tyne, kur i del për para, që tyne se anevlë shumë në spikirat. Tash na qesë mu të dërshkës. Po.
Aha, po kjo është i sinjalizuz, nuk është të gjerë këpër me një muzika diqka. Kjo, për shumë kur të ndiko shpe ose diqka më shumë, po ma mërmenjë këse më sikur. Nali, nali, se më do vëtë shumë një të zonë, kësash. Që është përbojmë të avonin, apë janë ndryshojnë në gjyrën, edhe këtë shpiz dhëtë mjetë një gjyrë, shra dhe në hasë. Oke, përbojmë për shpiz në gjyrë... Muret ndryshë ndryshë, a që kënej përshkaj kaltër, ti bënë e qështë kisha. Ta i gjomit të apet jakë thajnë në gjyrën, se ju në gjyrën. Vi, svembe. Ha? Svembe. Jo, jo, në gjyrë të ilbera, mos në bënë shpe. Oke. Bënë e qështë në skolive. Ilbera, bënë. O, që kjo është, që kjo, në gjyrë vjëllë së skolive, bënë. Ilbera, bënë. Ilbera, shpinë si ilbera, hajtë se do dhe të mamjet, edhe jashtë dhe të me lyse. Gjomat bënë i të borë, krejt. Oke. Veç atë gjomin e banjes, më në me të vëllë, më në gjyshë. Tash në gjyrë gjelë për të bëj një tjetërin mërë. O, të dolla, vecaj disa, vecaj lyva gjomat i prisha apet. O, a më nëshbe minoj s'ta spikera për mi qesin vesht? I sholas një të gjëshën. Që e të është nëllit? Që e di e ma që të shkollt, edhe do të parketin, jo, parketin pelojmë që kështoj se vdo për të ma në gjyrë Raoli, që shma thonë. Parketin e bërë në gjyrë të kaftë? Po, ma të kaftë, mire kjo dhe. Që të, që? Që to dytën a tretën të kjo, tretën. Reni tretë e kaftë, o. Po. Që to? Okej, që atë jam edhe kja murë formën. Ta i pëthojnë granitis den, jo la den edhe mirë. Të di që kam këtë e fundit visishtë të bëdëm. A, djam një në knosht të punu, ha? Që kini nevoj për... Që kini të rinovu shpi ose në i sen... Numërin e dini... Mi aftan me shkru një mesaj dhe... Ja u krym punën. Ki i granitin e shpi? Opa, a mo shvimin e kina pak të rumë, ha? Rui pe i banë edhe këtë të bordat kasta. Mësi a freshëm. Okej, në regullë, u kry që i kja, ue, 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 qërë e sa fërë. Jo, vish pak ma lërë, që ti vish pak ma lërë, së që mës me konë shumë vetë, se taj në thojnë, mës o afra shumë nga televizori. Vish pak ma lërë që do ka rika, se shumë farë kënë. Pak ma lërë, pak ma lërë. Që i pas të bëjnë gjërë, që pishë e sënë. Që kumë qito, që i qito. Bravo, vish, për qesën, ish. Vish t'i lyna pak, Që njështë në mështë? 3, okej, o lo të këshyrum në i film Tërërëte, tërërëte, tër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 ë Okej, që ka në regull, që ka shpia shpija, banja, vend për televizor. Në kuzhinë më kuzhinë. Ajde të bëjmë kuzhinë. A të qesë një bojler o në? Bojler? Në banja e bëjmë bojler. Ka harru me lykë to që tash e bëjmë në më stani. Që e qesë një bojler o në? Që e bojlerin e qito? Ok, në rejtë, bëjtë. Oh, pasha, rap të boni bëjlerin. Shumë legenda. E boni bëjlerin. A, do këtë është një odhë maj malë? Provo është të maj malë. Ko, odhë maj malë që se më zënë shpia. Që të një veç pak maj malë se ishë kjoj? Oh, ja, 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 është maj gotë. Pret, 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 se e gjithë. Qëto? Qërë është të? Po se më zënë banjë. Qërë jashtë? Ata, hajtë, pret, u jashtë. Jo, veshëm, përsa kë bëjle. Sko t'i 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 Që vëngjyro se? Mi këto në gjyrën, ta më puna mi a i granit në gjyrën, pa to s'ka mjetën e. Barë, pello barë se bëjlerat përgjithësi të bordë, janë? Kërë vish pak t'avnore. Okej, vish pak. Tavonin a me bo, prit e prave edhe tavonin barë në gjyrën. Do gy po e avnova. Jo, bep se së ndryshu, s'po baj kam janë ndryshu në gjyrën që asaj më dhe. Në regullë, pas shyrë a ka mungan, për s'kom dhe vë ta. Që ata gëllin dhejra du të me i punu, shumë ka që janë nesën tonë, hitë se duf me njësë, e kështë njësë tjera arë, qërë në janë, jash du të me ly krejtë, me morë një format mirë, po, di jam shumë perfekt u dele, ku ku që shka morë gjyra në gjyra pa një, qërë e këtë banjo, po, këtë gjyra të këna ly, dhe jashtë, e ta shumë, dele dhe mëna na po, kash, pa lidi shka, ose s'delin dhe vëtë, jam i sigur. Lej qështu, lej ajt s'ko lidi. Miro me buma, mirë për s'kem që bëjmë. Okej, qëto që më dokë maral... Që kërë pushtë, sa? Që më dokë maral, dhima, shkojnë atë deri, pusht. Ok,
Hej, kisha të, moj, qëtë shkollë i kina qaravej, shpak, po, këto të pësë të sa, pa edhe këj, krejt jashtë i shkollë mirë, dhe atë mirë, po, përveç dhe të një apë ngjyrën e gjelbërt, e verde ishte, me thonë. Ah, perfekt. Këto për mi, edhe këto ja japëm, jo, zespja japëmi. Që i kene naj pësë, dhja më një menaqu, pranoj na pësë, atje i kena pritër prej kjerën të parkaj këtë, për që e kam kjerën formullë. Ja, burnajna, zotni këto. Veq i kja që pëtë e njyre a pej smrash, mi ashtë përnë shopër shtë njëma. Një garaj ja bojnë atjera herë. Që edhe një... A të t'i bina ashtë të shkollë, këtë që pëtë ishë fa njyret, kaftë me i bo, di shka. A pëtë du kaftë... Me bojnë njëjtë si mra, no, si shpinë. Po dhe sigur parketi, apo? Po. Ajde, ajde, s'po me isha me i bo këtë si për me i herë, pëtë fëmë se të lejnë e në kaftë. Ti ne zapë ashtu në zipë. Çe te gjelin der atë që dan. Unë apo injy, injerosë. Okej, ti ema kit në rregull, mira tu shku. Kit pa plan e kena nis. Fillë më ardhëm me bën një shtëpi helikoptera që ashtu diçka. Ta ja banëm qito. Garanto tu ju pëlqy, ju veçaj ju pëlqen skrop, ju veçaj si ju pëlqen skrop, jam i sigur që keni ndalë ditash. E edhe kush në arrën dhe i në fond dhe dini e shtekon qërse se dini au kujta i në fond. Po tjetër në gjyrë ka kom të i bapëm do pët. Mira mirë në regullë. Veç bani gjilin dera ta vinisëm. Ajde. Knejz diamonën. Lyp shëm puna jam i po. Qysh me nëftane. Ajde. Po i me dhe njerë mrena për regullojmë nëjsen. Okej, djema, që kja kuzhinën kina rrëmë, për njësi kuzhinën. E të me arbet një moshë për gilindirat. Jo, jo, kryet isha gilindirat, njësi, onë ta njësi planin të ta ishi dan me shtu në isa. Shta, që zdan. Pak e nalës, për dija nalës, për ashtë këta janë shkurt. Okej, mu ka pi dora, djem krejt. Okej, në regull. Edhe pak, që të ta manë. Që të shkojnë a pësht. Edhe që të pësht. U, kuzhin. Adhe në ato që me i lot dur, dhëtë me qitë vesh pak, se të një gave me kumbo, shumë nalt është. Që të rani në nol, dhëtë me a i krejt. Edhe që a keqë, s'po me isha me i krejt për me i herë. A më mërë në mënë, që të shëshëni. A jetë të punu në e sen, s'po mle me i e këti shka? Oke, mle. Kur po e lymë po për zhurmas, që mësu me një zhurmat e lojës, gjithë të e nëllë zonin krejt. Pa të e nëllë shak krejt zonin. Ah, bravo. Aro pushti, jo. Që ka që apet nuk është ta më. Që ta është bërë në pi. Ajde, këtë këshëra po thu, që është të me bo, që është jam ka bëj. Që të vjen aja që me i lot durt. Ose me lo e në ose që ashtu diqka, o gabim, që i ta një gabim. Qapo një ndërzhur mas për marrë vesh, hitin oli të tonë. Unë kaj ly. Audio, master volumen, që kja i nëllë këtë zonat e gjithë shkofit. Kua kja për me lo durt, me lo durt, kua vre burr. Kajherë parasive i ka me si shajli, mo që shte që janë ishin të copa. A që kja djem. E, që shme qitë mirë se. O, mirë kem dhe vetë. O, o, ma mirë se për i me pëdel, a? Të vëjt e këshyri. A, dhe këshyre. Ta shvish pak, se mëjnë ashtë ta me i e këshyto. Qështë. Ja, së përdo për mishtë. Që qështë, apo thu me lonë krejt, a me qitë pak ma jashtë. Apo vja me këshyrë? Ku je? Që? Ako ka të i punu ato. Që i kja t'jam vjen këtu i lon durt, pshhh, i lon mirë. I pastran, ku me i pastru se. Oke, për i bëj qëto pak si kur te lyje shenë një farë dalimi shtash. Që të gjyrë bja japi kësoj kuzhinës. Nese kanë përmi japë të gjyrë. Jo, nalë të bëjna bardhë. Se qyre kanë atë druni kuzhina përmi. Nalë të bardhë. E bo me dhe këto barë fadesht. Okej, tash këto vjen që kja.
Pa mo, kuzhina e ka të dyrë poshtë, këto e dina. Qëta shja bojnë allë ato. Qa ka ubre që të del. Ok, në regula. Hajde kid, këshëra pak që shpo del. Këtu ja apëm një kaftë që ato dyrë që i përmena. Me një kaftë pak ma tjetër, më do kësi që ato dyrë. Tri topa. Ue, së interesant të. A, për do këtë mirë? Mhm. Okej, okay, jo, s'pat në vëjkja. E ke knojës, vish pak të në këtaj. Ta shngam, për me bova dhe këtu, si të zëjës, të kisha me kopë. Nuk po më nëmdja me bon detoje, se loj aslen me bova. Që që së bëjone, më një shqish... Qëto komplet, vish në zëgam. Që? Ue! Që t'ja shato të rëzëj, tha? A, pa, taj po thoi granit i zden. Dena dhe mirë, që ako kjo kuzhina që e ko këtë sen i naltë për ovull, që shqitojnë asoj, kur s'kom di që shqitojnë? A di që e merë, që është ajo naltë pre, kur bëhet temë? A, po. Unë e bëj e nisi, taj një mamatin që ose zdi. Një sekundë që është, pak si të mollë që ato e jekon. Olloj djem, s'mo një maku që s'po del, po mënej, s'mo një me thonë që s'po del mirë. O, sa fort jam i befasu me vetën, a. Ma mirë s'mo dhe me po, që i ka që perfekt. Ka dalë, o dollë tepri, jo. A po do këtë mirë që ishte diqka? Qështë janë ato? Po, ishte një sen këmë javënu, qashtë do këtë edhe ma mirë. Ishte një sen këmë javënu, do këtë edhe ma mirë. Qa? Një sanë që një... Hajde të këshirën, po qërja fa... që ku ka që... O, qërja e lullën! O, po i furt e halat! Apo me... jo, nëm, ani pro që jek e këto, që te prite jek u ranin e fundit, se taj po bëhet të i pri. Po jo, se shë të zelë shumë... Ma shumë, një avnu dhe një ranë, qërë? Qëte shtash? Jek e dhe shpinë. Qëte shtash, e jek a shpinë, e prisha... Jek e shto njerë tonën që a veqit. Që onë e mshele. Sko lidi, mës që a veç ato ku. Okej, s'ko lidhe e vazhdoj, mira që tash, perfekt. Bravo. Taj po thojnë s'po din, njolla po din. A pat ma t'vëgël, pak si shëm e mollë po s'ko lidhe. Që vërvoj, no? Në qofë se ko ma t'vëgël, gjeje, shkojna me njyrat. Zëjnë, jo këto pëllojnë bardh. E pjesën e nolë t'kaft. Lema, lema, për njyra, lema. Eqe, që s'ka, s'ka lidhe, me rëndësi po merët vesh shampi. Po paska, më? Që di shka? Shfore, pret ku e? Qa që t'nisht të? E madhe dhe kjo, ha? Po që... Me e vakër, ha? U, vëllë, me e vakër. Vesh pak, sa shkëm se do të kuzhinës, mja jep një gjyre në pet. Që më do kret një gjyre, se ja këna pështjelë që tash. A gjelë për t'pelojnë, apo... Që shë gjitha? Vesh pak. O, shit, mira. Qa qita se s'posh? Qo s'va, qesëm dikon që të, nëllë. Nese kanë, nese kanë, qëta është vje këshyri. Kume që të konë? Qëta të kushën krejt, këtë që të pjesë përbojmë gjelbërt. Bëne gjomë në bordë, që të kushë e jeko ma to. Për në pojiri. A, thash më së në kapi mishtë. Që në gjërë ose qëtë pjesë? Gjomë i s'poj lujë, ka vdi që ako. Këto gjelbërt, që në bëjmë s'po ku. Perfekt, u do kësë karrika, ako kësë karrika që jam dhe dhe te kuzhina, ha? E dhe mbanjë? A dhe dhe mbanjë, po mëre? Që naqë të? Oooo, kja që jetë djerë dhejtit. Nëm, poja, dhe kësë karrika, ako këtë karrika, dhe që janë... Masi kësë shronë kësë pejbojna, po pejbojmë karrika, dhe që jam ullë... Së pëti shumë atëm, karrika që janë... Si najrë që rrenë, kur ullë është të sa që ullë është bashkë. Pret që të sënë të përdori. Që që shto? O, pa sharak, që sa po menaj? Lema, lema, unë e kam i din këtë. O, gjitha dyshek, me flajt. Për të ndë ndikosh me hongër bëk qëto për qëto. Iki tri karrika, hansi zotni. U, kina arru një shpëret me bo. Te e fundi qëto, a bëjmë shpëret. Jo, bebi, let e bëj, vishë jashtaj një njërë dhej, zdo për shpëret. Karejt zesh ishto. Edhe një pjesën e jashtme. Bardh. Bardh. Qat jam që ga shpareti. Më stuni që sa shparet, se shparet është.
Kuku dia me jam i befasu me vetën. Qysh këtë loj kërës ndodhë dhe diqka mas me dit. Kretë pi, ketë pi au gjeni në shorën. Okej, tash që do begam një problem që i pak si të nojtë tash të. Nuk e dija mëj me gjeda dhe matë vogla. Këto jënë prosha. Qikja, zdi qa me thonë. Okej. Në regull që ta mënë me përdojrë. Ku pat lule që të sene? O, që sa të furta. Po, po, në fund kërën. Shaja, welcome këto. Që të në shajën, welcome. Kja se dalu në eqës. Welcome shulli. Lula po shkepëm në përgjda që është goti. O, po e furë qaj e lule. Ajta dhe njështë të të tëra me ja pak jeshi. E qa kja? O, që... U, mu, me flejt! Po, veç me bu pak ma mirë. Okej, mira mirë, veç të të rrethekoj në afro. Veç po, pa u shpa, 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 pa Më s'pon në, largo, largo se s'pon plan. Ik veç pak. Që që është që me mshejl pak to. Kejt kape me, kejt për mshejlëm. Okej, okay, edhe ishtë të, bala. Në gjyrë dhe bëna, në gjyrë. Nej, se s'pon. Që do me shku me flejt, si lësh rrëth e rrëth. O, oh, sa fart, ha? Bravo, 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 perfekt, ka të nadoj. Okej, okay, e qi tap lule, lule. Se ma ngule me orë me këshyrë televizor të pari. Me jam i befasu me vetë në akë. Kujna të i pëllqyrë dhja me bani hashtagun për fund e keni. Kushe këshyrë dhe i fund e bani deri në fund. Kujna për i pëllqen s'ko hashtag po vesh shkruje një apju pëllqen. Qërë që akum gjithë grënit? Vreni me fjallë t'juve. A dhe të e... Do të mirë fel. Për me fletë të, qëre? Ohoho! Jastik! Ohoho! Qërë në qa ka vo kidi. A, ke do te, unë komeno se dhe me lu kidi esh, kur pja përmeni më herë të apu mëre, e poshë ju ka dojnë verzioni i ri e mërë më i herë. Televizori valoj, perfekt e kena po, a. Kuzhina, perfekt, krejt, vishë së më në mullë që të vëllë pëse për sa puni kena po. Gjomi, qa më nga në tjetër, koridori super, edhe një lule që të në qësh mëj me qitë, vishë të gjenë edhe në një tjetër, ka këtu se sopi. A, ka ka fërti vagëj. A, që pe qesë që i kjo dhe mirke. A, jo s'ka ka së është në heqë, ku ke vraja e modja djenë. Që i ka, jo që është kjo. Okej, dje ma... Eh, perfekt. Jashtë se kina bo fërt mirë. Që të gillin dera këto dhe dhëtë me i vazhdu në ashtë atjera heri pënojmë. Këto më sara me rujtë sejvin atë e te, rrymë adhjem, ke ku vjen këtë e merë thonat për rrymë. Jashtë së pëta mu shumë synin, vishmrena e kena bu perfekt, shumë mirë. Atja e konkret qëto që përmojnë këto, ja lejvi. Jo, së më më gjithë të. Më kjeve i parkum këto. Po, perfekta. Po vjen i notis që së pëdo këtë mirë jashtë, që me nëzona i thumbnail, po shnësh, për që të vidim në ashtë e marë në i njo që ka po tjetër kush. Se ja vlin. Me qiti qka të mirë. E qëto bra, për që i ke qiti qëta qëto? Kën? Po tu t'na po t'a thaj krejt të sistemin e derës. A, po t'baj po. Së se këna bo dhe shumë mirë shkollt. Në shta i punojnë atë jem shkollt apet. Hajde mërën, hajde këtë se gjaj që e këna përfundu. Shamba të mpilqyj, për i me të mpilqyj. Qështë të kësha po shef një për i me pos. Një pasqyre ka në mungën. Nuk e di pëse s'pë gjejnë që të Ja, ja se a i gjam, që i liv janë. Nuk bëjnë ashtë të. Vish pak ku këshyri di jam në i sen që së më ka rronë menje. Për ndave të kej qau duft i kina përdur. Banjo perfekt, ja bojmë edhe derë në më qelë kështë vetë. Kuzhina perfekt. Kja së pëdo këtë mirë dëna mi ndryshu që në gjyrë. Asë barë dhjo, e lojna kuq. Më dalu pak. Pëdalu e tash. Kuzhina tjetër Zdi që po, hajde këtë ku je? Të për të vënu, hajde me bëjna për fund një hymje të hymë shkollëve. Ata që të që ti vishë allë të gilin dhe i rashik nej? Se përnu u t'ilë se në shpe. Ha? Shpërë u t'ilë se në shpe. Po, në përnu një shpe, po duf të panja. A, di se se hikë me. Për qëfry në atë panja. E në dritë të tani. Hajde këtë. Vish ideja. Që të sam për bjena. Që pa shtë të push ban, të sholja, që të kuj bjena. Për lidhën t'jem, edhe e qojmë diga që atje kena mirë me lona e helikopter me bo, që të projekt kena me vazhdu në që fëse keni shef. Vesh vazhdu, vesh pusht, vesh pusht, e se lështash?
Jo, djek e shto, sel ataj. Sel e shto. Bravo, vazhdo njo. O. Se pa në drejt, edhe njo. Ule push tash. Jo, kështë. S'monesh me s'il tash, a? S'il a pet për tjetër anon. Ka cilon? S'il në për... jo, për anej, për anej. O zajt për tjetër, në të lisi, jem shrejfëm që të pushëshe. Qita njot got. Ose hajt, bëna lashtë. Vi që pusht, që mene njot shkur dhe i pusht. Që se në tam vazhdo drejt. Që se bujno? A që të në lisi, e furnizojnë a lisin. Edhe që atjem. E kry nevojen, shka pusht, hin lis. Mer lisi, energji të reja. Ta i kena me vazhdo dhe këto knej. Hajde këtë, hajde mas meje. Pa që dhe pasa pyrgjë. Qatë ardi jam qka për fund, ku shka nëjt i këtë e bëni hashtag dhe i në fund. Komentani kështë me fjallë t'juve që shu ka doka. Dhe pëse se është e përfundu me krejtë, pësë përdu me te pru te i përgat. Hajde këtë pëjnë atë si zotë. E me vënu që to? Qa kja? Qa mërë kja? Si zbukurim. Si zbukurim, ani ani. Ka. Besi ideja. Hajde e të pëjtëm. E të pëjtëm. E të para me e kështë, pëhina. Jo mërë e kësë kjo sa për këto. Vesh jenë se mirësht. Jëtë mrena, pek shirëm njerë për fund. Qa di e më mrena. Hypëm shkollëve. Dera nuk apë e matë mirëve, po kina mindru në ashtë shkollë të krejtë. O, kada, o, më qitë e jashtë. Qenë më qitë e jashtë. Prejtë, se s'po më hypish në shkollë fundit. Okej, okay, tash e më shëjli. Këtë e njyre, në draja është e njyre, në bënja pak matë kaftë. Tronë, jo sigur kja, kaftë tronë. Vesh pak okay. Të nga kapim. Që onë jalo, që onë jalo. Më shëllë njerë, më shëllë? Kaftë. Yeah. Ose që shto për s'pëdo këtë mirë, pja lotë qelë, po. Lej që shto, lej së me në ti. Shigat jam kuzhina, lullja këto prieshi, derën e pot me qelë, kja që e me rodhin, që të është milo durë, knej, zdi ako në isen, që do të me posë. U, kjo të, kina rru që të, do të me posë zë, të shpëreti, për mi shpëret zë. O, do të me posë. Ate që janë ato plosha që i pjenë. Mhm. O, e po në amiga pjenë. Arrova që jam me këto në gjyre s'krejt. Vish pja bëj zi. E kanë drejt s'pedise. Jo sër drejt. Do të qëto me bo bardh. Amo dy copa zdia janë t'u dollë. E bojna zi. Qa djema. A petë sër drejt. A të s'kem qa me i bo. E bojmë që shto pak mollë. Edhe jashtojna edhe dy t'kuqe. Tash kur t'bëjsh diqka. Nëzëjhet ato. Së pëdel, bësh mirë, për që me bu. E bojmë djera e rma drejt. Që dhe shto e kena harru? Që kena harru? Ishte... Lullet për jeshi, banjo, kjo perfekt. Pusht. O, jo këtë, e këtu a kena shit? Që të dhe shto njo, që? Që? U kërët vesh pak, unë ta shetë drunin të shetë për mi. Jo, për mi dru. Ose jo, zdi. Bane që dush. Kësëm... Ta më mpuna me him banjo, pash ato. Qëtë ishte, vishë të s'ko lidhe, mirë është. Pato, vishë atë sanë ishte. Pa kur gjë ishë. O, mirë. Pse më dy mirë njo. Mirë, lesh ishte, ta shkojna me, ja të regojna pjesën tjetër. Ta shkjo të regojna këtë pjesën tjetër, masi kjo pjesa perfekt. Qëtë e vishë të... Je ku krejtë, aj ku ku, mirë. Edhe ke lonë shtrante, atin që shkenë starisht ta lonë njerë s'pedin ka është drejt. Dikujna e do vëtë shtë, dikujna shtë. Që të me këshyrë televizar, ullësht si zotë mi, këshyrë televizar, qëshu e lëshej. Qëshu dak si kur me shru televizar di shka për i me, kur ja bëndë në gjyrën. Po jo bardhë, hajtë lejtë s'ko bide mira. Këtu janë zveçnikat, edhe që, fundëm ja futë gjumë, bjenë shtë që shparë në gjyre. A femëm të dokë malë, në rogën gjyrë më të shrekush, ko është lema. Okej, okay, që kja ka edhe janë perfekt, në përmendimin të mërën o do të shumë fartë, që ose ju ka për që i bëjnë shumë like, basarën një hashtag dhe në fund, edhe që ose keni qef me vazhdu, shkruje një komente që me vazhdu edhe vazhdojnë. Tëngë, shqimi të nashme. Tëngë, shqimi.